Më një prill 2009, vëndi ju bë antar me të drejta të plota në organizatën e traktatit të Atlantiku të Veriut pas përfundimit të ratifikimit të protokollit të antarësimit nga të gjithë vendet aleatë dhe depozitimit të instrumentit të aderimit në NATO në Departamentin e Shtetit, që është edhe mbajtë si ligjori i traktatit të Washingtonit. Në një moment të tjil, kur dhe NATO mbush 75 vjetë më 4 prill, Shqipëria shprej qëndrimin e palekundur për të qenë kratë aleatëve dhe partnerve të saj në përbaldimin e sfidave aktuale. Nuk mund të ketë siguri pa mbrojtje. Një mbrojtje e fort është e pamundur mundur pa eksistencën e forsave të armatosura të afta dhe efikase. Në këtë 75 vitor të aleancës, aliancës, forsat armatosura të gjdo shtetja latë në NATO ofrojnë mbrojtje të fort dhe siguri, duke mundësuar një të artme të qetet sigur, pa ta nuk do të kishtë NATO. Krenar që jemi pjesë e kësa historie, për kushtimi ynda i vlerave euro-atlantike, do të vazhdoj të mbetet i pandryshuar. Në familje në madhe të organizatës të traktatit të Atlantikut të Veriut, janë 32 shtete antare. Ndërko që pre vitit 1999, NATO ka u dhe heqër operacionin për mbështetin e paches në Kosovë dhe në rajon. Pjesë e këti misioni, si dhe e disa misioneve të tjera në zonat të nxetat të globit, janë edhe forcat tona të armatosura që më datën 9 prill në 75 vjetorin e NATO-s do të organizon një ceremoni në forcën toksore ku nuk do të mungojnë personalitetet e vendit e shtetë antare të aliancës.